Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Vëllezër të ndershëm, motra të nderuara, Zotin Xhaleshanu lutem që të na pranoj këto momente të bukura të këtij muaji të Ramazanit dhe padyshim se gjëja më e vlefshme që e posedon njeriu në tërë jetën e tij është koha e rinisë. Dhe sot me lejen e Zotit Xhaleshanu do të mundohemi të flasim për rinin në muajin e Ramazanit. Padyshim se koha më e vlefshme dhe më efektive që njeriu mundet me bë punë, me bë vepra me të cilat e arrin kënaqësinë e Zotit Xhaleshanuhu dhe arrin shumë në jetën e tij është rinia. Dhe për këtë pejgamberi alayhi salatu selam kur foli për jetën e njeriu dhe atë përgjegjësinë që e ka për komplet jetën e tij, tha nuk do të lëvizin këmbët e birrit e Ademit përderisa të pyetet për 4 gjëra. Për jetën e tij, si e ka kalu pasurinë, si e ka fitu dhe ku e ka harxhu, dijen e tij çfarë ka punu me të dhe rininë e tij si e ka kalu. Pra, përveç se e përmendi rinin, e përmendi edhe përveç se e përmendi jetën e përgjithësi, e përmendi dhe specifikoi kohën e rinisë. E padyshim se rinia është koha kur njeriu e ka forcën, e ka elanin, e ka dëshirën për të kryer dhe për të punuar punë edhe vepra të mëdha. Dhe për ata koha quhet koha më e vlefshme dhe koha e artë e një njeriu. Jemi në muajin më të mirë të vitit, në muajin cilin Allahu Xhaleshanu e ka dallu prej muajve tjerë dhe pikërisht jemi duke i folur njerëzve apo shtresës sonë të shoqërisë që janë të dalluar në shoqërinë tonë, që janë rinia, që të mundohemi ta shfrytëzojmë sa më mirë këtë muaj të bekuar që të i afrohemi sa më shumë kënaqësisë së Zotit Xhaleshanu dhe të bëjmë punë e vepra që na afrojnë me të. Pejgamberi alayhi salatu selam kur foli për agjërimin, tha agjërimi është mburoj, e që po don më na bë me shaj dhe me dije se përmes agjërimit ne arrim me e formu karakterin ton, me e formu një edukim që na shërben për vazhdimsinë e jetës tonë. Vëllezër të ndershëm, ka shumë shembuj nga sahabët e pejgamberit alayhi salatu selam, qysh ata e kanë shfrytzuar rininë e tyre për të bërë punë dhe vepra që mu afru me Zotin Xhaleshanu dhe mu afru me kënaqësinë e tij. E kemi shembullin e Abdullah ibn Abbasit që qysh në moshë të re pejgamberi alayhi salatu selam ja mësoi ato fjalë dhe u drejtua me fjalët o djalosh, unë po t'i mësoj ty disa fjalë që do të bëjnë dobi ty për të ardhmen tënde. Po ashtu kemi shembullin e dy djelmoshave të ri që veç pse kishin dëgjuar se dikush nga armiqtë e Islamit si qysh është Ebu Xehli e kishte fy pejgamberin alayhi salatu selam pikërisht në luftën e Bedrit, morën pjesë me Muhamedit alayhi salam dhe besimtarët dhe ishin ata të cilët u bën shkaktar në farforme për vdekjen e Ebu Xehlit, pasi të dy ju sulën gjatë kësaj betejë që ndodhi pikërisht në muajin Ramazan dhe e plagosën atë që u bë shkaktar që ai më vonë edhe vdes edhe ndroi jetë. Vëllezër të ndershëm, shembuj kemi të sahabëve që për shkak të kohës së kufizuar nuk mundemi të përmendemi, po është e rëndësishme ajo që na duhet dhe që duhet me e pas secili besimtar këto ditë pikërisht e posaçërisht të rinjt tanë, të cilët duhet të jenë të vendosur në arritjen e synimeve të larta, të jenë të vendosur në arritjen e kënaqësisë së Zotit Xhaleshanu, kur ma lehtë e arrin këtë kënaqësi sa në këtë muaj, sepse pejgamberi alayhi salatu selam siç thash e ka quajtur mburoj dhe kur shejtani mallkuar ai cytësi që me cytjet e tij dhe vezveset e tij mundohet na largu prej punëve të mira është i lidhur këto ditë, atëherë ta shfrytëzojmë këtë muaj që të bëjmë vepra dhe punë me të cilat e arrijmë kënaqësinë e Zotit Xhaleshanuhu, mundohemi që gjërat që na largojnë prej përmendjes së Zotit ti minimizojmë sa më shumë, sa më pak të përdorim telefonat, sa më shumë të angazhohemi me leximin e Kuranit, sa më shumë të angazhohemi në punë dhe në vepra me të cilat i bëjmë dobi vetes tonë, po i bëjmë dobi familjes tonë dhe shoqërisë tonë, të mundohemi që bisedat e panevojshme të zëvendësojmë me dhikr, me përmendje të Zotit edhe me dua të shumta që kanë vlerën e madhe, ta shtojmë namazin tonë, të shtojmë vullnetarizmin tonë dhe shërbimin ndaj komunitetit, sepse është koha më e mirë e vitit ku ne e arrijmë këtë
E lusim Zotin Xhaleshanuhu që ta ruaj rinin tonë dhe t'i bëj ata të dobishëm për shoqërinë tonë, t'ua mundsoj atyne që të bëjmë vepra dhe punë me cilat ju shërbejnë në vazhdimsinë e jetës tyne dhe t'na bëj prej atyre që janë të dobishëm për veten e tyre, për familjen e tyre dhe gjithë shoqërinë në përgjithësi. Zoti ju shpërblet për ndëgjimin. Selamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.